Bukur, nja ku jemi tani për të shkuar në Pogradec, zonja e zotrin, do të rëhojmë kolegon ton Artin Halili, cili është atje bashkë me Arjan Sukniqin, e do të flasim për Mokran Fest, që është festa e madhe që ata organizojnë për të disatën herë, nuk e di sa ta herë do të shkuar Artin tani, po e mbajmë në bisedën ton të fundit atje dhe kam një list të gjatë këtu me premtime, po, edhe aktivitete që do të ndodhi në këtë fundjavë. Përshëndetje që të dyve. Mirëmëngjes Artin, mirëmëngjes Arjan. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë Artin, fjala për ty, na prezanto pak, na fut edhe njëherë tjetër në atmosferë. Pra, i sa ti vit është që bëhet ky aktivitet? Atëherë, së pari njëherë faleminderit për këtë lidhje direkte dhe së dyti urime për sezonin e ri në A2CNN dhe sigurisht shkof sa më mbar për gjithë. Ndërkohë, sa i përket pjesës festës Mokran Fest, këtë vit është në edicionin e saj të dytë për të vazhduar rrugtimin e suksesshëm që pati vitin e kaluar, duke marrë parasysh faktin që viti i kaluar ishte pandemi, ajo situata që organizatorët ecën me idenë që shikoi se njerëzit mund të mos vinë për shkak edhe të virusit etj., por në fakt nuk rezultoi kështu. Pati një pjesëmarrje jashtëprishmërive për gjatë vitit kaluar, ndërkohë që rikthehemi këtë vit për ta riorganizuar sërish në edicionin e saj të dytë, por me më shumë aktivitete, me më shumë surpriza, por me një fokus kryesor për të promovuar atë se çfarë vetë Mokra ofron, që nga sajtet kulturore siç janë varret ilire të Selcës ose varret mbretërore mbi 2500 vjeçare, për të vazhduar më pas me pjesën e mikpritjes së banorëve të Mokrës, gatimeve tradicionale, kulaci që është kryesorja, dhe për të vazhduar pastaj me pjesën tjetër që bëhet në çdo lloj gëzimi familjar, që është dollia me 101 shëndete dhe që në fakt do të duhet kesh pak stomak të fortë që ta mbash rakin kaq fort. Megjithatë është një festival i cili do të sjellë brenda vetes koncert, gatime, lojra sportive, gara me kuaj, parashutizëm e të tjera e të tjera, si në fakt një pjesë e madhe njerëzve që do të vinë, jam i sigurt do t'i zbulojnë edhe atje. Sigurisht që pjesë e këtij organizimi është edhe Arjani, i cili është duke na dëgjuar direkt, kështu që besoj që edhe Arjani do të ketë diçka konkrete për të thënë. Po. Arjan, çfarë është tesa jote për ata që na dëgjojnë në këtë moment për sezonin e dytë të Mokran Fest? Po, ftesa ime është, shiko, si vjet të Mokra, kjo fest është një atraksion vërtet shumë i menduar shumë mirë për të gjithë ato që do të jenë pjesëtarë. Dhe unë, domethënë, duke u nisur nga eksperjenca e vitit që kaloi, mendoj që kjo është nga festat më të bukura që bën Shqipëria. Unë i kam mbrapsur shumicën e festave që janë bërë. Kjo nuk është festë mbi trotuare, apo mbi historira të cilat, rrugë të shtruara, bukur, apo plaka, apo... Kjo është një fest e cila ka një zemër shumë të madhe, dhe e menduar shumë mirë, është një fest e cila çdo vend perëndimor do ta kishte zili. Do të thonë, mënyra se si është organizuar, mënyra se si çdo gjë shkon në vendin e vet, një fest e cila i përket gjitha moshave, gjithë grup moshave. Le të themi nëse një çift do të vi me kalamaj, nuk ka rëndësi që të shkoj ke tavolina e rakisë fëmia, po ka lodra të ndryshme, kluturime, gara, kështu, shëtitje me kuaj, motorat vegjël që kanë mundësira si rrjelli motora që i thonë këto, e ku dhjo plot, çdo gjë, do më kushdo që do vi atje, është e sigur që ka me qatë merë dhe do argëtohet pa fund. Koha do t'jetë shumë e mirë, për sigurisht edhe pandemia, do më thonë, jo se, ashtu po, dhe, ne edhe vjetë pa të mbërë një, pa të mbërë një, si të thuash, një mini mbrojtë të vogël, dhe ato dasha kejsi të thanë, tashi që u bo festa e Mokrës në Pogradec, do plasi pandemia dhe na shifshin si sjellësit e pandemisë, nuk ndodhi asgjë. Përkundra, si mbas festës Mokrës u ulën ato rastet, do më thonë që nuk rezultoj kështu. Që që uniftoj të gjithë... Do kënë që do kënë bërë efekt ajo, si ishtë ajo dollia me 101 shëndete, me sa duket. Me sa duket. Dollia, shiko, këtë dollia janë një qikë shumë, do më thonë, aty fillojnë dajnë kategoritë e njerëzve. Ush është nga ata që gjithë kohës ka folur për dollin, e ka vëndin. Ush është aji që fletë për i qikë vejër të mija nga këto që bëjnë këto zonat këtu, po prapë vendit, kush është për miqin e hellit, po prapë, domethënë çdo gjë, kush është për të luajtur futboll, po prapë ka vendi, kush është
për të parë ndeshje të tjera, po prapë ka. Domethënë, unë nuk di çfarë them, se po ti rendis, besoj që do t'ju marrim emisionin sot që keni deri në orën, emision shumë bukur që keni sigurisht, që keni deri në orën, Deri në orën 9 jemi ara, gjithsesi e kuptoj. Po lëca surpriza. Po lëca surpriza që t'ju a thon dhe vetë njerëzit, se jam i bindur që do vini ju t'ju a thoni emisionin tjetër. Më pëlqen që ka edhe gatime live të kulaçit dhe po Gjendi. Po jo, një sekondë do të bëj unë një pyetje Artin, sepse ti je i zonës edhe e di këtë gjë, ndaj jam i sigurt që ke një përgjigje. Si zhvillohet kjo me 101 shëndete? Eksaktësisht. Shkurtimisht. Si funksionon, domethënë? Shiko, është e herë. Ne kush i numëron ato 101? Po, fillojnë të marrin dy herë numër këto, mund të shkojë edhe më shumë. Është e herë nga fundi. Është e hershme fakt si dolli, sepse zona e Mokrës është e njohur për dollin dhe në fakt, ajo se çfarë ne her pas here diskutojmë edhe kur ulemi me miq dhe me njerëz që vijnë nga Tirana është kur e pini kaq shumë rakin, sepse ka një shprehje popullore që thuhet në zonën e Mokrës. Mokrarët e pinë rakin me oping. Sepse ai pin aq shumë dhe me aq shumë dolli sa që është e pamundur ti mbajnë gota. Dhe në fakt her pas here ata që vijnë nga Tirana ose nga qytetet e tjera thonë, por pse nuk bëni një muze rakije në Mokrë, sepse fundja do të ishte diçka shumë interesante dhe e cila do të kishte vizita shumë të mëdha nga ana e atyre të cilët para pëlqejnë tradita të tilla dhe në fakt edhe këtë pjesën e dollis ne kemi menduar që e shfaqim pikërisht tek kjo festë sepse në një kënd është i vendosur kazani rakis për të parë gjithë ata që në fakt e shijojnë këtë lloj pije por mbase nuk e dinë se si ajo prodhohet. Është kazani rakis në performancën e vet live i cili zihet pikërisht në atë moment dhe do të jetë dora parë se dora dytë sigurisht ka një do një kohë edhe më të gjatë dhe rakin e parë që del njerëzit mund ta provojnë që aty. Pastaj për sa i përket pjesës së dollis me 101 shëndete, ti je i sigurt që shkon jo vetëm me 101, por edhe më shumë burrat mokrar gjithmonë ata të vjetrit, ëh, sepse këtë tashmë kanë ndryshuar disi kohët, por jo rakia, por rakia kumbullës është kryesorja në zonën e Mokrës dhe kur bëheshin mlidheshin në gëzime familjare ose në dasma, një njeri i cili nuk i kalonte dot 101 shëndete, pyetej që në fillim që e mban pijen, në rast se nuk e mban pijen, atëherë ata nuk e fusnin fare në dolli. Kështu që vazhdon dhe kjo pjesa me ato me kualifikime. Aty do të jetë shumë interesante sepse aty do piqet mishi, aty do bëhet kulaçi, aty do bëhet rakia. Domthonë të gjitha gjërat njerëzit i shohin vetë, vetëm se do kenë pak durim, edhe siç ndodhi edhe vjet, që ishte e parë, që të presin sa të domethënë sa të bëhet kula, sa të piqet nga furra, por si vjet është shumë fishuar më shumë ajo fuqia, domethënë për të qenë më pronto. Janë bërë më shumë njerëz që të rrinë nga dëshmëritë e njerëzit. Pra, që mos humbi ajo nocioni i kulaçit, i rakis, i këtyre gjërave që janë bazike për këtë festë. Ndërkohë jemi duke parë pamje nga një raki dhe mund të argëtohen pafund. Po, po shikojmë pamje nga festa e vjetshme pra. Ne kemi si vjet yllibakën, kemi këtu do të pyesja Arjan për sa i takon dhe programit artistik, duke qenë se besoj kjo është edhe pjesa që do t'i kem mbuluar më shumë. Pra, cilët janë ata që do të marrin pjesë, çfarë do të ndodhë? Shikoj, si vjet janë përveç disa grupeve të zonës që kanë hyrë në një seleksion që artistik le themi nga gjithë, po është Ylli Baka, i cili le themi është njeriu që në këtë zonë, po thuaj se tre çerekun e këtyre mokrarëve, pogradecarëve i ka martuar me muzikën e tij. Është Irma Libohova e cila me shumë dashuri dhe me shumë dëshirë kishte mall për të rikthyer në Pogradec, jo në Mokër, por në Pogradec, në rrethin e Pogradecit dhe pikërisht në Mokër që do vi. Janë grupe artistike nga Tirana, nga Berati, nga Elbasani, nga Peshkopia, të cilët do vinë ta përshëndesin këtë. Shiko, është një kampionat zemre i të gjitha dimensioneve që do të ndodhi në Mokër me datën 25. Dhe prandaj unë dua që sa më shumë të vinë. Vjet ishte jashtëzakonisht shumë. Si vjet ne kemi zgjeruar, kemi marrë një fushë, jemi hapur me një fushë tjetër aty ngjitur, sepse shpresojmë që të vinë shumë njerëz. Një vend fantastik, domethënë që nuk di. Vjet dhe shumë njerëz që ne kemi nxjerrë njoftim, na thonë përpara se ta nxjerrim kur do bëhet. Tani që ashtu ka një entuziazëm dhe unë ndjej shumë këtu në Pogradec, po dhe nga Tirana njerëz dhe miqtë e mi që unë kam në për lidhje kështu, jo edhe që si njohun, kështu gjithë janë të me zorë po presin. Bravo. Shumë mirë. Flasim tamam me këmbë tokë, sepse bazatës 25 do shihemi prapë dhe mund të thonë, o ka shna sola. Faktë kjo fundjavë. Ishte një katrahur e madhe. Kështu që kemi vënë lëkurën tonë mbi këtë gjë. Qartë. Shumë mirë, Arjan Sukniqi dhe Artin Halili drejt për drejt nga Pogradeci për t'ju ftuar në Mokran Fest, data 25 shtator është fillimi i kësaj feste. Shumë faleminderit që dyve ditë mbar. Faleminderit ditë mbar.
Mirë, një planifikim jo, një ide jo e keqe kjo për të kaluar edhe fundjavën, kështu që mbajeni shënim. Por